që dy qikat për herë të parë në atë kohë I kanë shuh me ardhën në fakultet në Prishtinë. Në Prishtinë. A ma vështirë në sitën shush, anë të regjime populore. Pash, unë ma përpora e mytë vetën me këse linë, se me kënua si konë dosë, ma. Je ka këshirë si një gru që I bënë në gjikë. Së tretë dhe shpaj. A dhe të unë së zbaj. E pu. Sa tërni, e, jem kënë këgjë një farë fatë sejri, a. Pas ke bëqia sa ju. Opa. Ja njësë me mu lip dulta. Tokë këm, shpi këm, pasuni këm. Ta hajdite që të në katën me mu. E nuhat, a ka bo nervëzë e se ka bo. Pa ma boj një de, me të martu, se I ke bo dhe vje. Po me mu, krekli bo. E nale cigarëm, se ku t'in cigarën të rënë. Borza do lëmbashe, me pika për tëmla. Borza do lëmbashe, me pika për tëmla.